Gjatë gjithë historisë njerëzore, feja islame ka përçuar mesazhin e paqes, por shpesh ajo është instrumentalizuar nga grupe të caktuara për interesa të ngushta politike dhe ideologjike. Sulmet terroriste të vitit të kaluar në Paris, sulmet e fundit në Turqi dhe Jakarta të Indonezisë kanë shtuar paragjykimet se pas këtyre ngjarjeve fshihen grupe të ndikuara nga Islami. Rritjen e Shtetit Islamik dhe sulmet e tij përgjatë viteve të fundit e kanë lidhur me Islamin. Por zërët arsyshme distancojnë islamin në mënyrë kategorike nga dhuna. Terrorizmi mund të përveshë çfarë do lloj termi tjetër me fjalë, por vetëm islamik nuk mund të jetë, sepse nëse flasim për islamin, vetë fjala islam vjen nga rrënja silm në gjuhën arabe, ku origjina e saj do të thotë paqe, Madje edhe njerëzit mes njëri tjetrit kur përshëndesin njëri tjetrin, ajo përshëndetje tradicionale islame, gjithmonë i uron paqe njerëzve të tjerë. Dhe Islami është munduar vazhdimisht që të shpërndajë vetëm edhe vetëm paqen. Interpretimi që i bëhet nga njerëz të ndryshëm, nga individë të ndryshëm, nga rryma të ndryshme, nga qasje të ndryshme për interesa marginale, për interesa politike, duke e paraqitur fen herë si një ideologji politike dhe herë për interesa komerciale apo më të ngushta të individve dhe të grupeve të caktuara, atëhere e nxjerrin atë nga konteksti i vetë dhe përpiqen që duke i veshur ideologjive të tyre koncepte fetare, mundohen të arrin rezultate edhe tani, si kurse ne i njojmë, të ekstremizmit, madje edhe të terrorizmit. Një musliman që përpiqet që njerëzit e tjerë ta pranojnë Islamin me anë të imponimit të tij, do të thotë që kryen një mëkat ndaj Islamit. Pra nuk është ky Islami. Islami i vërtet është Islami i Kuranit. Islami i vërtet është Islami i profetit. Islami i vërtet është Islami i sahabëve, i ndjekësve të tij. Dhe neve aty shikojmë vlerat dhe themelimin e vlerave e normave më të shkëlqyera të historisë njerëzore. Një shembull në drejtim të transmetimit të paqes nga feja islame kanë dhënë edhe institucionet fetare në hapësirën bashkëshqiptare. Një tregues i orientimit të muslimanëve drejt praktikimit paqësor të islamit janë edhe shkollat fetare në Kosovë. Kosova është akuzuar shpesh për rritjen e radikalizimit të islamit, por fakultetet ku formohen të rinjt tregojnë të kundërtën. Natyrisht që mund të flasmi për shumicën absolute të besimtarëve islam, pra qoftë edhe të rinjve, mendojmë se kanë qasje të drejtë dhe kanë qasje profesionale dhe kanë qasje pozitive në ushtrimin, praktikimin dhe aplikimin e fejes, duke pas gjithni për bazë pra format dhe metodat tolerante paqësore, të cilat jo vetëm që janë nevoj e botës edhe e shoqërisë tonë, pra edhe e popullit tonë, i cili dhe thëtë është i përbërë prej shumë komunitetive fetare, po para se gjithashe këto janë pra edhe parime edhe baza të islamit. Islami pra zhvillohet edhe aplikohet, trajtohet, studiohet kryesisht në rrugë profesionale, pozitive dhe me një qasje të mirëfillt, pavarësisht që ndonjëherë kemi edhe lajthitje dhe devijime dhe keq interpretime dhe keq përdorim do të fejes në emër të grupeve do të ideologizuara ose në emër të njerëzve të cilët nuk janë profesionalist në komentimin dhe interpretimin e Kuranit, apo edhe të individëve, mund themi ndonjëherë, të cilët Kuranin ose citatet kuranore dhe thotë i interpretojnë të shkëputura ndonjëherë me tendenca nga konteksti i përgjithshëm. Po, ne mendojmë që jemi pjesë e asaj tradite shekullore të ligjrimit të islamit dhe të kultivimit të dijes islame në këto troje. Ndërsa, mbase do të mund të parafrazonim pyetjen në kuptimin se sa tani jemi të angazhuar në luftimin e këtyre sfidave globale të cilat kanë përfshirë pashmangshmërisht edhe vendin tonë. Gjithë studentët tanë të diplomuar dhe ata që akoma i kemi duke studiuar janë të kyçur në punë në komunitetin e tyre,
për t'ju folur atyre, për t'a shpërfaqur islamin e vërtet dhe për t'a zhveshur nga ato lloj devijimesh të cilat në fakt nuk janë institucionale, ato nuk vijnë nga institucionet, vijnë nga ajo që ne ndonjëherë quajmë tregu i zi informatave që vijnë nga gjuha e urrejtjes që prodhon një rrjet social apo një kafene apo ato pamundësi të cilat i kanë bërë të ri që të jenë më të izoluar, më asocial dhe kjo është faktikisht e kundërta asaj çfarë ne bëjmë këtu. Bashkësitë islame në hapësirat shqipfolse tregojnë të matura duke distancuar qartazi islamin nga keqpërdorimet e mundshme. Sot, kur islami shpesh po akuzohet se është shkaktar i shqetësimeve në përbot, duke në barazuar të gjithve me një grusht keq interpretuasish dhe keq përdoruasish të fesë islame dhe të Kuranit në tërsi, dhe të gjithë ne po dëshmojmë se islami edhe mbrohet, edhe përhapet me menquri, me dituri dhe urti e jo me dhunë dhe me brutalitet. Franca, si një nga vendet e goditura nga sulmet terroriste të vitit të kaluar, e cilëson absurde argumentimin e atyre se terrorizmi është i lidhur me islamin. Ajo fton vendet e tjera që të ndjekin shembullin e tolerancës fetare në Shqipëri, ku islami bashkëton paqësisht me fetë tjera. L'islam n'est pas à la Islam nuk është në themel të ki terrorizmi. Ce n'est pas la radicalisation. Nuk është çështja tek radikalizimi i islamit, po është tek islamizimi i radikalizmit. Këto terroristë kërkojnë një pretekst, kërkojnë një pretekst për të justifikuar dhunën e tyre, për të justifikuar abolicionizmin e vlerave të shoqërisë së sotme. Abolicioniste de la civilisation. Cohabitation. Modeli shqiptar është modeli i bashkëtesës mes kulturave, modeli dialogut mes feve të ndryshme, modeli bashkëtesës mes komiteteve të ndryshme fetare. Dhe kjo është eksaktësisht e kundërta e asaj çfarë pretendojnë të ashqyrojë të themelues të shtetit islamik, i cili nuk është as shtet dhe as islamik, qui n'est ni un état ni islamique. Notre modèle de liberté d'expression. Modeli jon i lirisë së shprehjes, modeli jon i modernitetit, i qasjes kritike dhe i mikpritjes së të tjetrit, nuk është një model i përsosur dhe i përkryer. N'est pas un modèle certain. Pourquoi ce modèle? Ne duhet ta mbrojmë këtë model, jo sepse ky është një model i pazënësueshëm, jo sepse është modeli më perfekt që ekziston, jo sepse nuk ka një model tjetër më të mirë. Por ky është modeli jon, modeli i të vërtetës kritike, i cili nëse sulmohet, nëse hidhet poshtë, nëse nuk ekziston më, bota jon e lirisë mendimit nuk do të ekzistojë më. Për të shmangur çdo lloj keqpërdorimi të islamit, shihet i domosdoshëm bashkëveprimi social dhe komunikimi më i hapur midis teologëve dhe besimtarëve. Teologët kanë një rol shumë të rëndësishëm, që duhet të dalin nga rrethi i xhamisë dhe duhet që të jenë më social me njerëzit, sepse nevoja për të ndaluar fenomene të tilla të keqkuptimit është edhe përtej mureve të xhamisë. Aktualisht komuniteti musliman i Shqipërisë ka një numër të madh aktivitetesh në këtë drejtim për të shmangur edhe për të izoluar mendimet ekstreme, ekstremizmin e dhunshëm sidomos dhe çdo lloj ideje radikale që bie ndesh me parimet bazë të islamit dhe me traditën tonë kombëtare të promovuar dhe të ndjekur brez pas brezi në vendin tonë. Vetë besimtarët janë të parët të cilën kanë nisur që duke u shprehur edhe me forma jetës tyre të distancohen totalisht nga të gjitha ato aktet barbare apo çfarëdo lloj veprimi tjetër ekstremist, ata teologë të cilët janë ndoshta përfaqësuesit dhe që kanë edhe për detyrë e kanë barrë mbi stupe për të shpjeguar Islamin e drejtë ashtu siç ai është dhe pa keq interpretime, duke shpjeguar atë me të gjitha parimet që ka, bëjnë të mundur që edhe rinia të mos ndikohen nga këto aktet barbare, për të bëjnë të kundërtën, ata të jenë aktiv për nxitjen e paqes, të jenë aktiv për promovimin e saj, edhe për përfaqësimin e besimit të tyre në formën më të denjë ashtu siç ai e kërkon. Në një botë që çdo ditë ndeshet me sfida të panumërta, transmetimi i islamit si fe e paqes mbetet një sfidë më vete për të evituar keqkuptimin dhe keqpërdorimin e tij.